Tuneli Llogaras, një ëndër nësërtar, e cila ka qenë premtimi çdo qeverie i pambajtur, por që sot është një realitet që shqiptarët po e preken. Ashtu si dhe korridori blu, me segmentin e tij të parë, Thuman Kashar, dhe që shumë shpejt në ditët në vazhdim do t'i bashkohen dhe kontratat e reja të cilat janë negociuar dhe janë gati për firmosje për të plotësuar segmentet e tjerë që do të lidhin Shqipërinë me Malin e Zi dhe me Greqinë. Në ndërkohë, duhet të thënë që ky vit me të vërtetë është një vit shumë i rëndësishëm për ne, por viti që do të vi do të jetë akoma më i rëndësishëm për të gjithë punët dhe detyrat që kemi vënë përpara. Megjithatë, përpara se të përfundojë 2024, ne do të dorëzojmë edhe tre projekte të mëdha. Që është projekti i aeroportit të Vlorës, një ëndër tjetër e shqiptarëve për të pasur një port tjetër nga ajri në jug të vendit. Unaza e madhe e Tiranës, e cila quhet Unaza e Tiranës, por është një unazë e rëndësishme infrastrukture e cila do të lidh të gjitha autostradat e vendit me kryeqytetin. Dhe padyshim, tuneli i Murizit, që është si ai unikorni Eleonor i pakapshëm prej shumë vitesh, dhe ndërkohë që dorëzonim tunelet e tjera të rrugës të Arbrit, tunelin e Skërficës apo tunelin e Llogaras, vazhdonim dhe punonim intensivisht në atë tunel si për të na sfiduar për kapacitetet tona inxhinierike dhe teknike. Por sigurisht do t'ja dalim dhe 31 dhjetori i 2024-s do t'jetë përmbushja e shumë prej ëndrave historike të shqiptarëve. Ndërkohë, sot çelja e garës për ndërtimin e Porto Romanos është një nga momentet më të veçanta në ndërtimin e infrastrukturës portuale të vendit, që do të shënjoj këtë rrugëtim ambicios të qeverisë Rama për Shqipërinë 2030. E kemi quajtur porti i shqiptarëve, pasi ky port nuk do t'i shërbej vetëm Shqipërisë, por do t'i shërbej edhe Kosovës, edhe Maqedonisë së Veriut, i lidhur përmes Hekurudhës me dy porte të thata, përkatësisht në Prishtinë dhe në Strug. Në bashkëveprim me NATO-n kemi nisur prej kohësh të punojmë për financimin e zonës portuale ushtarake të Porto Romanos, çka jo vetëm do të forconte ndjeshëm dimensionin e sigurisë të Shqipërisë, por dhe rolin e vendit tonë në hapësirën e aktivitetit të NATO-s. Me ndërtimin e portit të ri tregtar në Porto Romano, ne do të bëjmë realitet premtimin për të dhënë dushësit dhe Vlorës dy porte secilit qytet, portet komerciale dhe sigurisht marinat detare. Por nuk do të ndalojmë këtu, pasi Saranda dhe Lezhë do të jenë ato që pasojnë dhe vijojnë agendën tonë të infrastrukturës.